E këtu po shihet që është originalja. Oh my God, bro, e di të. Fuck it, ok, ata ishe për qika. Ja, valla. Qa tjetër në paska pa. Posta kena leu ton te ta leo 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 peshi. Jo, përshëndetje shqipe, mirë se erdhët te një video e ri në Roblox. Sot, shqipe, kena me shikue për me i gjithë fotot e vërteta të celebritit, këtyne që janë të famshëm. Dhe me thonë, kjo loja është thjesht që ta të parat ko kanë easy. Pja jap një shembull, për shembull, që kjo është Mr. Beasti. Edhe kënina është me mjekër, këne pa mjekër. Tash duhet unë me di, shqipe, cila është e vërteta fotoja e ti. Tash nuk e di, shqipe, çfarë të famshëm kanë me dol, po besoj që ta të famshme që i njihni shumica për juve, apo edhe ndoshta krejt i njihni këto, se ndoshta i qet edhe ata që i njohim nja si futbollista apo si këngëtar kështu me radhë. Kështu që s'po bëm kohë, shqipe, i pari qysh jeni to e po është Mr. Pisti. Që i bjen veç pak, o bro, une nuk muj me thonë se si ja kom po shumë foto të bro në për Instagram, kësi tash s'me ditë cila është e vërtet. Po normal, shqipe, që s'kisha thonë që fotoja e vërtet është që kjo e tina, se një t'ja po, shqipe, qysh e një këton nuk e ka pos ky kurr mjekrën kështu, se zakonisht, shqipe, që si mjekër mojnë s'më me thonë veç musliman, po mojnë ata që janë çeçen apo edhe në një ka të shtete arabe, i mojnë qështu. E ky nuk është musliman, kështu që s'besoj që e kish majtë qështu mjekër, kështu që kjo është. Kështu që më la me kalu. Pastaj ishim me kena Will Smith. Po më shtin me kesh, ishim me fakti që çfarë foto i kanë qitë kënina. Që ato po më shtin me kesh. Normal, shqipe, Will Smith, amo nese këta janë easy, shqipe, njëherë. Kështu që e keni kujdes, shqipe, se këta janë njëherë easy, kështu që kena me shku të ma të vështirat, okej? Kështu që, shqipet e mia, shine to e po, e vërtet janë që ky Will Smith e se ky qel. Ajo kon qel në për të filma, po që kjo është? Okej, pa, oh, që tu do të me pas kujdes. Pastaj kena, shqipe, këtë Keanu Reeves. Shqipe, ky është, besoj që e nifni që shë pa emrin mëre ky. O, ja kom marru emrin, be ka një qen ky. Edhe i ka një film, shqipe, që kush t'ja nguc qenin apo kush t'ja myt qenin, ky i shkatërën. Po më kujto John Vicky, shqipe, më falni, John Vicky se më kujto. Dhe më thonë, e vërteta, shqipe, fotoja e këti është që kja pa e tash s'më dje, shqipe, ka mundësi ky edhe ka ngjyros mjekrën kur ka dalë qëtë foto, po besoj që është që kja. Kështu që njefni edhe ju, shqipe, me më tregue se sa gabime po i bëj, okej? Sa për shembull, shqipe, në qoftë se është që kjo e unë s'un muj me hi mrena, atë një be që kum hup, edhe pse që se son kjo e vërteta, muj edhe këne me i, ama apet është ma mirë me i një ju, dhe më thonë, sa gabime po i bëj. E kena, shqipe, Elon Muskin, njeriu e parë, bro, ma të pasur këtë planetin që ekziston, shumë, shumë, shumë ekstrem ka. Ky, shqipe, kur s'ka nejt me mjekër që shto, bile t'kish pas pak mjekër i shkon. Nese, s'muj me thonë ma bukur se tash, edhe kështu bukur, edhe kështu bukur, edhe në është, që me thonë, shqipe, është bukuria njëri që shka qef ai, stili njërit, kështu që nuk e kum po në herë, shqipe, me mjekër unë qështu, kështu që besoj se që kjo është. Pastaj e kena Sui. Mirë po, bro, shift në, shqipe, sa realistike janë fotot. I në toja po, shqipe, që ja kanë vendos synzat, shumë realistike ja kanë bon dizajnin apo këtë editimin. Cristiano Ronaldo, shqipe, kisha thonë edhe kjo është easy, që ato edhe pas kanë qitë në alt easy. Tash s'po them, shqipe, që Ronaldo kur nuk ka vesh me synza, kur s'ka vu synza. Normal që ka vu, bile ka foto me synza, po në qëtë foto ma shumë pishkon pa synza. A është për pa synza, mos po bëjnë ai gabim. Bile para meno. Bro, me bo gabimin të ky nuk e di, nuk ja fale vetit, po besoj është pa synza. Okej. Pastaj e kena Kylie Jennerin, shqipe. Oh my God, bro, shife sa vështirë. Të një foto është të kesh, të një foto nuk është të kesh. Tash duhet me ditë të cila është cila, bro, se problemi është se tash s'po di, ama pe, shqipe, besoj se që kjo e djatha është kjo. A dini, shqipe, ku pedalloj? Pedalloj, shqipe, te buza. Buzën kjo e ka qështu tash, unë s'po them që këtu e ka buzën ndryshe, po këtu te kesh ma nuk po del kjo. Kështu që besoj se që kjo është. Dej tash as një gabim, shqipe. Okej, kjo është Brad Pitti. Këtu të shqipe t'ja po edhe emrat për ata që nuk e din. Veç pak muj me qitë kamerën këtu poshtë për me muj, shqipe, me ja po edhe emrin edhe në knena, se ndoshta mos po bëjnë ndaj gabim. Mirë, Brad Pitti, shqipe, nuk qel, e di se. Është pak, shqipe, ta këshyri që ka ndodhë në që se e bëj gabim. Dhe me thonë, shqipe, une e di se Brad Pitt janë që ky, kështu që mas menani që s'pe di që kjo është Brad Pitt, e vesh ta shë që ka ndodhë në që se i në gabim. Dhe me thonë, po vdekëm, shqipe. Okej, edhe më qëtë pi fillimit, a? Ajo, po më qëtë ka pi qëto. Okej, dhe me thonë, shqipe, dej tash asë një gabim nuk e kum bo, mos e merë në qëto si gabim, se këto vesh keshto e provu që ka ndodhë, okej? Kështu që, shqipe, dej tash asë një gabim. Shkru një manin men sa gabime për bëjnë. Brad Pitt i, shqipe, është me flok qëto. Pastaj, shqipe, kina këtë Chris Evansen. Për ju, shqipe, që se nif një këto, ky lun të Captain America. Lun. Nese, unë që aty e një tash ka plot filma, dihet që ka plot filma. Amo, shqipe, unë e këto e një pi të Captain America. Edhe ndoket që si flok të gata, se dia ka pos në njerë ky. Mirë po apet, shqipe, besej se ma shumë pi shkon që kjarë foc. Besej se që kjo është e vërteta. Pastaj e kena, shqipe, këtë bukuroshën Ariana Grande, kjo është këngëtare, shumë e mirë, i bën të muzika shumë të lezeshme. Nuk e di, bro, sa vjet i ka, kështu duket që është shumë e re, ai ka për mi 30 vjet, s'di sa i ka. Duket, shqipe, se i ka 25, sa i ka më një me? Vesh pak bash po më intereson, shqipe, me në Google me kështu sa i ka. 31 vjet, 31 vjet, shqipe, i paska. Okej, do me thonë 30 e diçka unë thash, kështu që fix. Kështu që, shqipe, besoj që kjo është pa synze, do me thonë që të. Bro, oh my God, po më shtin me kesh, shqipe, shifne Vin Diesel. Ky, shqipe, është i famshëm te ai Fast and Furious, që ka lujt me atë të mirin, Paul Walkerin, që s'është ai mo. Mirë po, po më shtin me kesh, shqipe, bro, çfarë foto e ka bë këtu trash. Amo që ta ku kanë easy, shqipe, shifne, krejt që ta janë easy. Do me thonë që to është ky. Pastaj kena Taylor Swift në, shqipe, që është medium. Kjo, shqipe, është shumë e pasur. Mu i me thonë, shqipe, pi krejt këngëtarëve femna, kjo është ma e pasura, pi femnave e kam fjalën. Që knëj, që kjo është ma e pasura, shumë është e pasur. Kështu që edhe të muzika më pëlqen saja, kisha thonë, shqipe, e vërteta kësaj është që kjo e dyta, sepse qështu, shqipe, e kum po mas shumë të këto me flok gjata. Me flok shkurta, unë s'po them që nuk i ka bon kurrë, por nuk e kum po unë, kështu që kjo është. Pastaj, shqipe, kena championin, legendën e UFC-s, Conor MC Gregor, që ka qenë champion s'di sa herë, sa herë ka qenë, 3 herë a 2 herë, s'po më kujtohet, shqipe, ju e dini nështë ma mirë, ose muj me këshyrë, po isë me këshyri, mirë po apet ka humb te ajo ndeshja me Khabibin, kështu që kisha thonë, shqipe, që kjo është e veta, se kjo knena po duket që ka mjekrën më të madhe, bro, edhe nuk është ky këto, që tu është. Pastaj, shqipe, kena Justin Bieberin, që kur jam kon, shqipe, ma i vogël, kur i kom pas 12 vjet, 13 vjet, kur jam kon, do me thonë kjo kohë ka që 12 vjet, para 12 vjete, unë i kom pas 11 vjet a 12 vjet. Që atër, nëse tash fix me djamo, kur jam kon i vogël, e kum përcjell shumë, e kum ngu, kum dash me marr stilin e këtij, edhe në thjesht më ka pëlqy swagja, edhe në do me thonë swag. Normal, ky kur u kon i ri, shqipe, s'ka pas djallë ma stilin ma të fortë se ky. Kur u kon ma i ri, edhe, se tash e ka prish vetin, shumë e ka prish, tash katastrofë bo. Do me thonë, ky, shqipe, besoj që është që ky që ne me mjekër, se po janë një, shqipe, që ta musteqët, i ka si qështo. Kështu që ky besoj është. Pastaj kena këtë gruën e Brad Pittit, shumë e bukur, shqipe, kjo është. S'di sa vjet i ka tash vesh, shumë i bën filmat e mirë, dhe më thonë Tomb Raider njët aty si Tomb Raider Lara Croft, besoj që oh my God, që to, shqipe, do të me pas kujdes, se ai një toja po, shqipe, knena është pa make-up, knena është me make-up, kështu që unë, shqipe, kisha thonë kjo është për momentin që të foto pa make-up, që kjo është e vërteta foto e kësaj. Kjo knena është montazh, kështu që kjo është. Pastaj, shqipe, kena Leonardo da Vinci, personi që e ka bo filmin më të bukur edhe më të dhimbshëm, që është Titaniku. E vërteta foto e këtina, shqipe, është kjo. Sepse knena flokët e gata, ky qështu nuk i ka pasur, që kjo është. O bro, a ka ma të forta, s'po kuptoj që janë, o bro, këta. Medium, shumë easy. Bro, The Rocki, po normal që son që ky me mjekër, se ky kur s'ka majt mjekër që ka është gatë. Aktori i preferum, shqipe, është The Rocki jemi. Nese, nuk muj me thonë pi krejt, ma i preferum i, shqipe, jemi është Jackie Chan, e di që keshni, amo aktori i preferum jemi, shqipe, është Jackie Chan. S'kom lon film pa ja po, e Jackie Chanin e kam nishin, pastaj kam The Rockin. Arsyeja, shqipe, pse ja pëlqej këtij është se i ka dë filma si aventurë në mal. Jumanji, që jam pëlqen shumë, kështu që adin është edhe. E ma trupin, bro, edhe një ka shqipe 40 e few vjet, edhe alo e ma trupin, edhe thjesht është big boss. Harrova mi ju tregoj, shqipe, edhe këto e kam aktor të preferum, kjo është Thori. Nese, emrin e ka Chris Hemsworth, shqipe, ama e lun në rolin e Thorit, ai me rrymë që është. Ju e dini, shqipe, që unë jam fans i rrymës edhe i çekiçit Mjolnirit, Kështu që shumë e du këtë personën, edhe s'ka shansë unë mos me ditë cila foto është e këtina që kja shqipe është. Pastaj e kena, shqipe, këtë këngëtarin Ed Sheeranin nuk e di a është i Anglis, amo është shumë këngëtar i mirë. Zoni këti, shqipe, nuk besoj që në kush e ka zonin si të këtina. Ky, shqipe, për zon nuk i vyn as autotune, as me janë req zonin me kompjuter. Ky zonin e vet, me bom me të knu qëtin në menime, aq të mirë e ka. Kështu që fotoja këtij, shqipe, është që kjo djatha kjo me synza, se dja zvet cila është. Vesh pak, Emma Watson, oh my God, e një këtë vojzë, po s'pe di be ku ka lujt, shqipe, kjo. E një, shqipe, qëtë vojzën, po s'pëm kujtohet në cilin film ka lujt, oh bro, pasha zotin, ja një ftyrën, e di, Emma Watson është, po s'pe di në cilin film ka lujt. Shqipe, që se s'ka bëj mos ka lujt, ajo be që është ajo me ujq. Që shtirat ba ajo me ujq, be, nonën, atë që bon, që bon të e djali uk. S'po di be, bro, nejse, fotoja kësaj, shqipe, besoj që është kjo e mojta. Vesh pak, vesh pak, oh my God, vesh pak, shqipe. A peshe, që nuk po di, shqipe, shumë për që të vajzën, nuk pe di as cila foto mundet më kone e veta. Unë po them që kjo e zeza, pa apet po shkoj te që kjo e djatha. Oh my God, pasha zotin, keshtu të e mojta, valla keshtu për pak të e mojta, po një mene më tha që sën shani. E kena Tom Cruise në, shqipe, aktori shumë i fuqishëm, po më ne i fuqishëm kështu që ka bo shumë filma. Impossible e ka filmin ma të mirë edhe ma të shtrenjtë. Kisha thonë që ky i djallë të, shqipe, është e vërteta e këti, aja me synza nuk është. E ka far foto. Oh, bro. Oh my God. Kanye West, burra i Kim Kardashian, shqipe. Edhe ky majgari ka plot pare bën nonën. Amo kur shumë, shqipe, që ky njeri më vjen interesant, bro. Është edhe këngëtar, është edhe ka knu. Edhe është burra i Kim Kardashianit. Mirë po, kur një far stili, bro, s'ka i vesh do tesha live. Që e kanë qitë paparazzi të foto, katastrofo, bro. I ka një herë është vish këtë me tesha të zeza, e kam lu edhe fytyrën me kit është mlu si kur fantazë me zez. Edhe thjesht ka ecë në për qytet. Fotoja vërtet, shqipe, këti, që është që i ka e mojta, a din ku pedallaj, shqipe? Pedallaj për shkak se kjo ka una djathtë është inverted, është inverted fotoja që i bjen është kthy pionës djathtë, është kthy knina, kështu që kjo është e vërteta. Gordon Ramsay, ky, shqipe, është kuzhinieri ma i forti në botë. Unë e shumë, shqipe, kom përcjell, ky, shqipe, lun të Hell's Kitchen, është anglez, edhe shumë, shqipe, më shtin me kesh, ka bo ma erët kësi dhe me thonë kësi show atash nuk e di fërë se kom përcjell tash amo ma erët shumë. Thjesht, shqipe, ky i bërtet atyne që gatujnë, amo është si show, nuk i bërtet ky për një mesë, s'guxon ti mi bërtit punëtorit tën, amo ky i bërtet si lloj, qysh me thonë, be, është show. Amo edhe i bërtet ka njëherë se nervozojnë, edhe shqiptarët, bile është një në Shqipni, Albanians Kitchen, Albanians Hell Kitchen, ajo është frymzu pitina, shqipe. Dhe me thonë, ky e ka bo, ata janë frymzu pi këti. Është milioner, miliarder ky. Okej, atë pra e tina, shqipe, është që kjo foto janë djathë, kjo e mojta, mas pare ky s'ka që si mjekër. Po më nej s'ka mjekër hiq, që ky është. Pastaj, shqipe, i kena presidentin e ardhshëm, që shpo shika, shqipe, Donald Trump është të luftu me atë Harrisin. Shë që unë, shqipe, kisha pas shef ma shumë ky mu bo presidenti i Amerikës, se ky i do shqiptarët. Se sa ajo gruaja tjetër, ajo nuk i do, shqipe, shqiptarët, ndokët ajo gruaja. S'pja përmeni shumë emrin se mos po ma gjun ndaj raket ka shtëpia. Okej. E Trumpi, shqipe, është që kjo fotoja e mojt, se kjo djatha ky s'ka mojt që si mjekër kur, kështu që kjo është. O bro, unë e pi du ma të forta, bro, janë të baj gore këta me mu. LeBron James. LeBron James? Want a Sprite Cranberry? LeBron James. LeBron James i be besoj është i vërteti. Bro, vesh pak. Bro, që ky i mojtë du të më konë i vërtet. E pse ka una djathë e ka krevin ky që shtë? Shif një varë kryo i shqipe e ka. Besoj, shqipe, se e vërtet tonë që kja e mojta. What? No way! Pikun ka qitë? Bro, qysh mundet fotoja Lebron Jamesit më konë që kjo e mojta? Kur shif, shif një ftyrën, o bro. Ai në to ja po e shqipe. Shif një që ka krevin, o bro. Shif ja që ka mjekën edhe dhomët. E qysh po s'kan mujt të, bro? A hard e koka. Qysh po s'kan mujt me ja bojnë, shqipe, buzën e mbyll me kënina të kjesh, bro, shumë forte po s'kan bojë ditin. Okej, dhe me thonë, shqipe, një humbje e bona. Kështu që kena mrejnë, shqipe, të Demi Lovato, kur jem konë ma i ri, shqipe, kum pos simpati. Kur jem konë ma i ri, jamo, ej, kini kujdes, shqipe, mos bëni e dita, kur jem konë ma i ri, kur i kum pos 13-14 vjet, kum pos simpati, e ka një muzik shumë të mirë. Tash nuk e di as, as ka është, kjo është gjalla, nuk është gjallë. Demi Lovato, shqipe, fotoja kësaj është e mojta, unë e besoj. Usain Bolt i, shqipe, personi ma i shpejt në botë që s'besoj në kush që janë zënë venin këti për shpejtësi. Usain Bolti është ekstremi, o bro, këtu shumë shtirë me ditë cila është e fotoja e ti se s'po nuk po aha, okej, okay, peshe gabimin, të be thë këtu ka mjekër, këtu s'ka mjekër. Vesh pak a ka mjekër mër ky? Oh my God, që tu ka me bo një gabim, shqipe, se s'jam të ditë Usain Bolti a ka mjekër a nuk ka mjekër, shqipe. Po apet, shqipe, po shkoj që nuk ka mjekër, se zakonisht, shqipe, sportistat nuk mojnë mjekra, nuk e di, as nuk kanë kime në përkom, as në gjyks. Nëse, tash po them që as njëri s'ka, mos shumica besoj se që kjo është i djathi. Johnny Depp i, shqipe, ky e lun rolin e Jack Sparrowit. Dhe me thonë ai filmi që është Jack Sparrow, e lun ky filmin, dhe me thonë Johnny Depp, shqipe. E lun do këtë edhe, jo, kesh të thonë për atë Iron Manin, Iron Manin e lun ai tjetër, jam apit. Kështë që fotoja e ti, shqipe, vesh pak mëre, vesh pak më se shtu muj me ba pet një gabim. Muj me bo, shqipe, një gabim se s'jam të ditë për cila foto është e ti e vërtet. Oh my God, flokët e bardha të zeza. Besoj, shqipe, mos i ka flokët e bardha të zeza. Cila do e mësoj vesh pak. Menaj sa është bjond. Okej. Pastaj e kena, shqipe, bokserin ma të fort në peshën e vet, Floyd Mayweather. Shumë është bokser i fuqishëm, shqipe. Bokser i fort është. Kështu që fotoja e tij besoj që është kjo të kish. Se në për shumicën e fotove, shqipe, ky kish. Edhe se kisha prit me dal një që si foto kjo, kështu që që kjo është. Pasta, okej, që ta e pranaj, shqipe, e pranaj që të vajzën nuk penjo. Dej tash, pse e kom një lojës, shqipe, ka qenë e vetmja që kjo gruja që s'penjo. Krejt ata më përpara i kom njoft, as nuk i kom këshyrë në për video, dhe më thënë krejt i një, shqipe, më keni pa dhe ju. Që ta s'penjo që po supozo që i po është një sportiste që lun tenis, edhe ndoshta është shumë e fort për tenis, është ndoshta kampione, unë nuk e di, dhe me thonë për tenisin e femnave, nuk e di a është tenis, a është badminton, as se di qavesh, besoj, shqipe, fotoja e kësaj e vërtet, mundet më konë, oh my God, s'po di, mundet më konë, shqipe, që ke ka unë majt. Arsyeja pse, shqipe, është se ka unë djath, po duket që ja kanë bo fytyrën e ditë, e në toja po, ja kanë bo fytyrën e ditë pak. E këtu po shihet që është originalja. Oh my God, bro, e ditë. Fuck it. Ok, atë e shqipe që kja. Ja, valla. Qa tjetër në paska pa. Pasta kena leo ton te ta leo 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 peshi. E shpe. Legenda i futbollit, shqipe, qysh e do Ronaldo në do edhe këto vesh pak më shumë Ronaldo. Vesh pak. Bro, që tu kanë me ma lujt, shqipe, punën e Messit. Kanë me ma lujt, shqipe, punën e Messit, sepse Messi, shqipe, edhe që shtu e ka një foto, po më ne, jo, vesh pak, vesh pak. Po du me thonë, shqipe, që Messi edhe i ka pos flukët e bardha kur ka lujt në Barcelona, që ka qenë bjond, edhe që shtu është te Inter Miami. Në qëtë gjendje. Që tash në s'po di, bro, qëtë foto qysh e ka bon ky. Oh my God, bro, shumë tash s'po di, shqipe, të cili klub është të lujt. Më duket, shqipe, në toja po fanellën e Argentinës e pas, ka shifne? Fanellën e Argentinës. Oh my God, bro, nuk jam të dit pasha zotën është e vështirë, shqipe. Që tu me të vërtet ka me bo një gabim. Që shqipe, se problemi është, shqipe, s'jam të dit se Messi i ka edhe flukët e bardha i ka pas, edhe kështu kjo është normal, forma vet originale kështu, pa i ngjyrus. Isha shku, shqipe, me bjond, nashta që tu kon bjond në Barcelona. Oh my God, e dita, bro. E dita, e dita originalja u konë të Argentina. E të mërë e peshi. Pastaj, shqipe, kena këtë mutrën e madhe. Këta motra që jenë Kardashiankat, kjo është ma e madhja më duket, ta mos gabufsha. Kështu që shqipe, edhe kjo i ka pos flokët, edhe bjond i ka pos, edhe dzeza, kështu që tu, shqipe, është problemi, që tash. Se tash është very hard që i bjen që kjo Kim Kardashiani i ka pos flokët edhe të bardha edhe të zeza. Kështu që qito është shumë shtirë me dallu, se unë, shqipe, nuk ja kum shiku kësaj fotot. Që ta foto, shqipe, që i shini qitu ose që i shini atje, janë fotot që janë marrë prej Instagramit, për shembull, të kësaj vajzës ose prej në për Google. Kështu që unë se kum po foton e kësaj, po kisha thonë mos është bjonde. Bro, qësh mundet mos më kon bjonde kjo që të be bjondinën e nonës? Dy gabime, a? Jo, tre gabime. Tre gabime, mërë. Një e bona te Messi, një te Kardashianka dhe një te ajo që kalun tenis. Kështu që tre gabime, a, Kardashiankën e nonës. Michael Jordan, shqipe, legjenda e basketbollit. Që u konë se tash somo. Oh my God, ashtu ka me bo një gabim. Këtu ka mjekër, këtu s'ka mjekër. Amerikan, shqipe, zakonisht nuk mojnë shumë mjekra, kështu që Nese, s'po thëmë tash që s'mojnë këtë, ama besoj se që kjo është e vërtet. Pas taj, shqipe, i kena këtë djalin që ma ka prish qefin, pasha Zotin. Neymarin, shqipe, une shumë e kum dasht. Është bukurësh, shumë është i bukur, shumë është i mirë, nuk është i keq. Mirë po, shqipe, ky që ky person kur s'ka marrë top tart. Topin e artë futbollit kur se ka marrë. A sa herë është nominu, kur se ka marrë. E sa ka pas me marrë, shqipe, ky topin e artë, sa trofeja ka pas me marrë, ja ka prish, shqipe, këti jetën bixhozi. Ka lujt bixhoz. Ka lujt, ka pi alkohol shumë, ka lujt bixhoz. Thjesht, shqipe, nuk e ka dash më futbollin, po e ka dash jetën e natës, me femna, me kurva, me alkohol, me bixhoz, poker, senet e natës tash, apo kupton? Tash ju më thoni mu ku pe din. Shqipe, janë thjesht që ai vetë i ka postu. Këtë bota e din tash. A dhe thjesht janë lajme këto sene, s'priqes unë pi vetit. Kështu që fotoja e këtij, shqipe, po janë një që të fotën, po janë një që kjo është e djathta, to kesh. Që ton ku e kom pa mëre, e një mëre këton, e një mëre këton, si me ftyrë në Amerikë është kjo, a i jep lajmë ta, a është e ka një emision bre nonës pe di, vesh e di, shqipe, a muni ne kush me më tregu çka bën kjo, se e kum pa dikun. Fotoja e kësaj, shqipe, është kjo e mojta, a, e mojta hamomin, bëth. Pare mojta mëre djathta, flokët e gjata i pas ka rëspia. Pastaj, shqipe, kena Lady Gaga. A, një muzikë e kësaj, shqipe, më pëlqen që e ka Judah. Judah, Judah. Oh, Judah, Judah. Lady Gaga, shqipe, isha thon fotoja e kësaj e vërtet mundet më kon. Oh my God, bro, sa e vështirë, pasha Zotën. Kisha thon, shqipe, që kja ftyrën më të bardhë. Këtu jeni toja po, shqipe, ka ftyrën pak më të zeshkët e bardha. Okej. Chris Protin, hajde helikopter, bro, hajde helikopter, po kush pe. Që ton, shqipe, nuk jam të njoft hiq. Chris Preti, çka bën ky, ja mundet na kush më kallzoj, shqipe, kush janë jef. Iden, shqipe, se kam çka bën ky Chris Preti, po supozoj, shqipe, se fotoja vërtet e këtij në është që kjo onash. Pse? Se te ona djallë, shqipe, jem t'ja po këtu, ja kanë bën shumë edit për mja ik këtë farë mjekrën, kështu që kjo është e veta. A, këton pen, ja. Nicki Minaj, shqipe, një super këngëtare e Amerikës. Edhe krejt këto shqiptar ka që kënajnë, shqipe, këto këngëtarët tona. Mos t'ja përmend një emrin. Këto këngëtarët shqiptare apo këta të Shqipërisë apo çfarë? Nëse të Shqipërisë pak jo, ama këta të Kosovës. Çdo këngëtar shqiptar është frymzu prej kësaj që to që kënajnë rap kënina kana. Për femnat e kom fjalën. Krejt ja kanë marrë kësaj stilin, kjo që bërtet, që ja bën ah, ah, Krejt e kanë marrë do femna shqiptar ka që kënajnë, kështu që edhe dihet ky sen, shqipe. Janë frymzu për kësaj se kja kur u kon kjo të knu, se kjo, shqipe, i ka disa vjet, 40 e diçka mos i ka, më duket haloe e martume nuk është, bro. Ama është super femon, është super, super lady, kështu që fotoja e kësaj, shqipe, besoj është që kjo të kesh, se kjo të kesh nuk besoj që kjo të kesh është. Po pse po keshish, besa pa ta? Puf, po mos kesh, pse? Për shka po keshish? Kush po të thot me kesh? Kush tha me kesh? Kush tha me kesh, be? Pastaj, shqipe, kena Tom Hollandin që është Spider-Mani. I preferumi jemi, nese, i preferumi i parë ka qenë Toby, që shë pa të emër, Toby Guire, s'di shë pa taj, jo, Toby Maguire, s'di që shto e ka pos emrin shqipe, Maguire, s'di që ka pos emrin ai, është Spider-Man i parë. Pastaj shqipe kjo është Spider-Man i fundit që e lun veç kjo rolin e Spider-Manit tash. Edhe është shumë i fuqishëm, shumë djalosh, e ka edhe një film që thirrat Uncharted, shumë e ka qartë, Uncharted shumë e ka qartë. Edhe fotoja e këtij shqipe kisha thonë, oh my God, si jam të ditë. Oh, kisha thonë shqipe mos është tu kesh, që që tu pse po thëmë është se ja një dhomët, kështu që qështu i ka dhomët ky. Po kup ja një dhomët ti, se dhomët e i pas ka të vendos, dhomët nuk i ka të vetat. O, Tom Holland, pse be Tom Holland i ke qitë dhomët e tjetra kujt be nonën. Pastaj shqipe e kena Gal Gadotin, kjo shqipe është Superwoman. Kjo shqipe lun të ata Justice League të ata shme thonë me që shtirën ata, dhe me thonë Avengers atë Amerikës që e lun rolin e Superwoman. Është si Superman amo Superwoman, dhe me thonë jo, më fali, jo Superwoman. S'di që e pat, po, më duket si qështu e ka, më zgabofsha, po. Kështu që fotoja e saj shqipe është që kja. Pastaj Miley Cyrus, edhe kjo shqipe është këngëtare, Wrecking Ball e ka muzikën e saj më të famshme që është Teni Top që hyp aty. Edhe kjo shqipe i ka majt gjithmonë flokët e, vesh pak, kesh të thonë flokët e shkurta, amo flokët e gjata më duket i ka që të foto. Po. E kena shqipe Harry Stylesin. Ky shqipe është që ka qenë taj grupi One Direction, që kanë qenë 4-5 djem, edhe shqipe janë ndo këta, para menoni shqipe sa mirë janë konë, u ka Zayn Malik, Harry Styles, Niam, Liam, as dyshik që ka pos atë tjerë emrin, edhe shumë janë konë këngëtarë të fort. Muzika e këtij më shumë të që më pëlqen është Watermelon Sugar, më pëlqen. Fotoja këtij shqipe po janë një, se shumë e kum përcjell, ja kum ngu muzikat, fotoja këtij shqipe vërtet është që kjo, se e një, shumë, për që ato edhe pja një foto, kështu që kjo është. Kështu që shqipet e mia, kjo është fundi! Tregani shqipet e mia se qysh ju ka dok edhe a ka dit ta ulonti plot, okej? A mundi shqipe me i bon plot like ka qëtë video edhe shqipe me bo subscribe kush s'm ka bon t'i bojna sa ma shpejt 100.000. Ju dua shumë, ju dua pa fund, ju rujt Zoti dhe shpasori falem të shëtë gjithmonë jetë në mirë pafshim edhe shina video tjetër me Roblox. Bye bye.